Natyra e njeriu dhe arratisjet e fëmijëve drejt botës imagjinare vijnë përmes ekspozitës Rrugëtimi ynë kuruar nga Ruzmira Bejaj. Fëmijët e grup moshës 6 deri në 15 vjeç, pjesë e kursit të pikturës në Qendrën Kombëtare të Kulturës, prezantuan në Kalanin e Tiranës 175 punime me mesazhe të forta për jetën e njerëzimit. Për natyrën ke kjo është që të kursejmë lekët që të mendojmë për të ardhmen tonë. Ti ato vizatoje kafshën time të preferuar. Fëmijët duhet të dalin të duan shumë kafshën, edhe natyrën. Mesazhi i kësaj pikturës time, ti ndihmojmë të gjithë kur ka nevojë për çdo problem dhe nëse ndihmojmë dikun, na vjen prapë mirësia brenda nesh. Nga shtatori në qershor, nxënësit kanë finalizuar disa cikle pikture me ndihmën e mësueses, një pjesë të cilave u vlerësua në konkursin ndërkombëtar në Maqedoni. Fëmijët kanë një imagjinatë të jashtëzakonshme që të sjellin botën e tyre brenda një telaje ose një kartone. Mendoj që është një rrugëtim shumë i bukur, i lodhshëm, por me shumë suksese në të. Një pjesë të këndit e kishim vetëm me punime që kemi dërguar në konkursin ndërkombëtar në Maqedoni, The Small Mart of Bitola, në të cilin të vit në kemi fituar paletën e art, çmimin në grup, dy diploma. Në përfundim të aktivitetit, vogulushët e talentuar morën çmime, diploma mirënjohje për rrugëtimin e tyre artistik.